Partitë opozitare dhe një grup organizatash të shoqërisë civile kritikuan të premten qeverinë e Kosovës lidhur me procesin e vaksinimit kundër COVID-19-s. Mëngjesin e së premtës u krijuan radhë të gjata para qendrës së vaksinimit në Prishtinë, ku po vaksinohen personat mbi 65 vjeç. Ministria e Shëndetësisë tha se grumbullimi i njerëzve sot ndodhi për shkak se në qendrën e vaksinimit në kryeqytet u mblodhën qytetarë edhe nga komunat e tjera, të cilët duhet të drejtohen në qendrat e vaksinimit në komunat e tyre. Në një reagim të nënshkruar nga 12 organizata të shoqërisë civile shprehet shqetësimi me grumbullimet e tilla me të cilat, siç thuhet në reagim, po rrezikohet shëndeti publik, posaçërisht i kësaj grup moshe më të rrezikuar nga COVID-19. Duke kritikuar mungesën e planifikimit, këto organizata bën thirrje për hapje të qendrave të reja të vaksinimit dhe informim më të mirë të qytetarëve mbi këtë proces. Partitë opozitare Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës në paraqitje të ndara para gazetarëve kritikuan qeverin për keq menaxhim të procesit të vaksinimit. Jemi adresuar para pak ditësh dhe kemi saktuar jo vetëm keq menaxhimin e kësaj qeverie në raport me situatën epidemiologjike në Republikën e Kosovës, por edhe me pandeminë, luftimin e pandemisë COVID-19. Por është treguar si fakt që dëshpërimi jonë për të mos vijuar punët e mira aty ku kanë mbetur, ka degraduar tërsisht, mos të thëmë plotësisht, jo vetëm në një keq menaxhim, por edhe sot duke drejtuar qytetarët, prindit tanë, nënat, baballarët, edhe fëmijët e tyre drejt vdekjes. Në vend se të drejtohen drejt vaksinimit dhe sigurimit të jetesës, sot ishim dëshmitarë të skenave të tradice, ku të moshorit shtyshim e njëri tjetrin, pa fajnë tyne, për ta marrë një vaksin, ndërsa qeveria, kryeministri Kurti, ministri Vitia, i kishin braktisur ata dhe po i braktisin çdo ditë qytetarët në një betejë të vështirë me pandeminë. Sot ishim dëshmitarë se mungoi shteti, mungoi kryeministri dhe mungoi ministri i shëndetësisë. Dhe kjo për neve si Parti Demokratike e Kosovës është e papranueshme dhe e patolerueshme. Nga mesdita janë larguar grumbullimet e qytetarëve pas sqarimit të procesit nga autoritetet. Të mërkurën, Kosova mori pakun e dytë të dozave të vaksinës kundër COVID-19 në përmjet programit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Nga gjithsejt 100.800 doza që janë premtuar për Kosova në kuadrë të programit COVAX, deri tash nga ky program Kosova ka marrë më shumë se 62.000 vaksina. Kosova tashmë ka marrë edhe një pjesë të mbi 95.000 vaksinave të zotuara nga Bashkimi Evropian, por mbetet vendi i fundit në rajon me numrin e të vaksinuarve. Qeveria e Kosovës e ka shpallur përparësi luftën kundër pandemisë, ndërsa është zotuar për vaksinimin e 60% të popullsisë deri në fund të vitit. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.